Këto të dil, besimtarët ortodoks premtojnë ditën e Pentekostis, zbritjen e shpirtit të shenjtë, ngushëllimtarit, të 12 apostujt e Krishtit. 50 ditë pas Pashkës, Perëndia dërgoi shpirtin e shenjtë në botë duke fuqizuar kishën dhe besimtarët që të bëjnë ballë sfidave dhe vështirësive dhe për t'i afruar me Perëndin. Shpirti i shenjtë është personi i tretë i Trinisë së shenjtë. Perëndia është një në tre persona. Ata bashkëveprojnë duke patur dashurinë si themel. Shpirti i shenjtë u jepet njerëzve për të kuptuar qartë njëri tjetrin, pavarësisht se ruajnë veçoritë e tyre kulturore, gjuhësore dhe zakonore. Dashuria për Perëndin dhe për njëri tjetrin, duke respektuar veçoritë që na karakterizojnë. Shpirti i shenjtë vjen si fuqi e Perëndisë për të treguar njerëzve se duhet të ruajnë veçoritë e tyre kundrejt respektimit të veçorive edhe të tjerëve. Pentekostia apo zbritja e shpirtit të shenjtë është ngjarja që ndryshoi jetën e mbar botës. Shpirti i shenjtë i jep mundësi njeriu të transformohet nëpërmjet marrëdhënies me Perëndin, duke përfituar nga hiri i tij shenjtërues. Zbritja e shpirtit të shenjtë përcakton dhe themelimin ose ditëlindjen e kishës. Çdo njeri që beson tek Perëndia triadik dhe ofrohet në jetën e mistereve të kishës, bëhet mbartës i shpirtit të shenjtë. Misteri i pagëzimit dhe mbi të gjitha i mirosjes është misteri ku Perëndia vendos vulën e shpirtit të shenjtë tek të gjithë ata që pagëzohen në emër të Atit, Birit dhe Shpirtit të shenjtë. Ai mbahet gjallë brenda njerëzit me pjesëmarrje në jetën adhuruese të kishës, ku lutja, kungimi me trupin dhe gjakun e Krishtit bëhen fuqizuese të shijimit të lavdisë Perëndisë dhe shpëtimit që ai ofron. Kështu, besimtarët ortodoks sot gëzojnë dorëdhënien e Perëndisë, e cila ka në themel të saj dashurinë e pafund për njeriu dhe krijesën.